gjithsesi prej nesh në këtë botë jeton për dy gjëra. Gjëja e parë është ajo që mirësitë e mëdha, të pafundme, me miliarda, nuk numërohen dot. Mirësitë e Zotit ndaj njerëzit dhe njeriu duhet të kënaqet me këto mirësi. Dhe të falenderoj atë i cili adhuroj që është Zoti. Tani koncepti i dytë për cilin jeton një njerëz që e njeh Zotin e vet, është që ky Zot që dha kaq shumë mirësi, që na mbuloi me të mirat e tij. Nëna është një dhuratë, babai është një dhuratë, fëmia është një dhuratë, vllai është dhuratë, motra është dhuratë, ushqimet janë dhuratë, pijet janë dhuratë. Tregon që Zoti jon, i cili na krijoi shumë i mirë, dhe tek ai mund të afrohesh vetëm me vepra të mira. Tek Zoti mund të afrohesh vetëm duke shëruar çmuret. Tek Zoti, nëse shikon që bën vepra të mira, ti dhurojmë shtëpi, një familje jetimi. Nëse ushqen atë i cili është i varfër, nëse përpiqesh të jesh i mirë në shoqëri, nëse njerëzit i pret gjithmonë me buzëqeshje, i thua atyre fjalën e mirë dhe mundohesh maksimalisht mos t'i bësh atyre as i padrejtësi, Zoti të pranon dhe të afron tek madhështia e vet, dhe ty është njeriu më i mirë në tokë, në të për cilin është thënë, njeriu më i mirë është ai që jetën e ka gjatë dhe e mbush atë me vepra të mira.